Nxënësit e të gjitha shkollave fillore të qytetit mbrëm shkrin talentet e tyre në skenën e madhe të qendrës për kulturë në Gostivar, teksa po shënonin festat e mëdhaja të nëntorit. Në ditën e flamurit, ri ulur atë dhe u plak, lame lot e lame gjak. Mira vjet histori, më shumë ro se në liri. Vetëm qanë e rënkon, trojet e veta kërkon. Kras pikave të mrekullueshme që u prezentuan, ëmbëlsia e programit ishte me Gjit Ramani, i cili recitoi poezin Kuq e Zi, dhe Liz Demiri, nxënës i shkollës së muzikës, i cili së fundmi ka zënë vendin e parë me këngën e tij titulluar Gostivari. Gjyra tona në flamur jeton shqipona Kokon lartë e shumë krenar i themi botës e jena shqipotar Kjo feste përbashkët erdhi nën organizim të komunës së Gostivaret, ndërsa fjalë për shëndetse para publikut të pranishëm që kishte ardhur për të bërë pjesë e festës, mbajti kryetari i këshillit të komunës së Gostivaret, Valbon Dimani. A ju rojnë nxënësit dhe mosimdhënësit për spektaklin e bukur që krijuan, ndërsa potencoi se nëntori është muaj ngjarjeve të mëdhaja për shqiptarët, andaj dhe është muaj më festiv i kombit ton në përgjithësi. Është për të vlerësuar në mënyrë të veçantë që këta artistë të rinj gjejnë kohën dhe mbi gjithë kanë kurajën që të nderojnë nëntorin dhe festat e tij në organizime të tilla. Të rritesh me dashuri ndaj kombit është edukimi më i mirë e nga më fisnikët që se cilin nga nesh mund të marë. Ndaj, si ne jemi me fatë që kemi fëmijë e të rinë që kanë dëshire vullnet të meren me manifestime të tila, ashtu edhe ata kanë fatin të kemë mësues e profesor që i orientojnë drejt rrugës së këtyre manifestimeve. Të dashur fëmijë, këtë që do të them tani e kam me ju personalisht. Çdo kombë e ka nga një muaj që ndoshta e konsideron si më festivi. Për ne shqiptarët, pa dyshim që një muaj i tillë është nëntori. Kemi fatin të festojmë ngjarje të mëdha në këtë muaj, ndaj si unë kur isha fëmijë, ashtu edhe ju, besoj se i prisni plot gëzim ditët kuq e zi e plot hare. Programi kulturor në Qendrën për Kulturë u shoqërua dhe me një ekspozit me motive kombëtare dhe garë në ese me temë festat e nëntorit. Pas programit artistik, Komisioni Vlerësues për ekspozitën nga mësimdhënësit e artit figurativ dhe eset nga mësimdhënësit e gjuhës shqipe ndan 3 çmimet e para për pikturë dhe 3 çmimet e para për ese. Nxënësit fitues që u dekoruan me mirënjohje janë në ese Elham Elimani, Agan Mustafi dhe Erina Latifi, ndërsa në artin figurativ, Enisa Alili, Amra Gjaferi dhe Isra Musliu.